E me qënë zemi këtu, i qartësoj pozitat Shqipëria për balë... Po, po, me qënë zemi këtu, a i qartësoj pozitat e veta Shqipëria në Greqi me tubimin e kryeministrit Rama? Qëndrimet ndaj kujt? Ndaj Greqis, natyrshëm, fqinjit ton. Po, pa tjetë. Atëherë, letë këthejmë në qëllimin kryesor që pati Rama për të shkuar në Greqi. Zoti Rama zyrtarisht tha që përshkonte në Greqi për t'i folur diasporës shqiptare, apo jo? Atëherë, si mund të shkosh ti t'i flasësh diasporës shqiptare, një kryeministër i pashqetësuar nga një emigracion dramatik gjatë qeverisjes së tij, ku ka nikur rreth 1 milion shqiptar. Një kryeministër i pashqetësuar për këtë dramë, jo thjesht që i ka ndodhur ky fenomen, po nuk ka shprehur asnjë rast më të vogël shqetësim. Me një keqqeverisje i zhytur në korrupsion, krim dhe kontraband droge. Një kryeministër i cili shkon me një diaspor të marrë me qira. Nuk i bënte nder ajo fotografi dhe ato video që kemi parë diasporës shqiptare në Greqi. Në Greqi jetojnë mbi 500.000 shqiptar, të cilët kanë vite që kontribuojnë atje dhe që mund të kishin zgjedhur të ishin atë takim ose jo, por duhet kishin parë diasporën e vërtet, dhe jo diasporë të marrë me qira nga patronazhistët e Partisë Socialiste dhe administrata shqiptare. Tjetra, a pat ju ndonjë njëri nga diaspora, një përfaqësues të diasporës në Shqipëri, ka njërës të shkëlqyer, zoti Rama tha që shumë nga ta kanë hequr, vërtet kanë vuajtur, kjo është e vërtet që e dim të gjithë, nuk është asgjëre. Ama cili nga ta ishte aty për dhënë një mesazh se çfarë ka arritur, falë punës ti, apo qëfar kishtë vuajtur në fund ditës? Mesajin që do të kishtë përcjellë, do të kishtë zjedhë dhe do shtë qoftë zoti Rama, qoftë personi që do të ishte përzgjedhur. Por diaspora vetë mungonte në atë takim. Tjetër, qëfar mesajesh i jep ti diasporës në vitin e 11 të qeverisjes, pasi ke bërë vit pas viti kongrese këtu? Cilin program të diasporës ke zbatuar ti këtu? Cili model qeverisës të kësaj diaspore ke zbatuar? Ku e ke diasporën që pretendove se futet në qeveri, në administrat? Ku shkoj Ministria e Diasporës dhe programet e saj dhe gjitha të para që u hodhëm për regjistrat? Ku janë këto regjistra? Pa të si e shpegon, zonja Zhulari, gjitha të mbështetje. 7.000 veta, zbesoj se janë marrë të gjithë nga Shqipëria, apo jo? Po të shikoni ato videot, ato patronazhistët, krenoshin fakt me numra, nuk e di nëse i hiperbolizoni nëse jo, po thoshë kemi arë 7.000, 8.000. Për mua pak rëndësi ka kjo. Për mua e rëndësishme është kryeministri shqiptar në aktivitetin e ti, politik, brënda ose jashtë vendit, gjënë më të rëndësishme ka politik bërjen dhe qeverisjen dhe sillin e të mirave publike për qytetarët e vëndit të ti. Qoftë edhe për qytetarët e ti, ose shtetasit shqiptarë që jetojnë në vëndet të tjera. Unë nuk kam parë produkt dhe pyetja që duhet shtrojmë dhe të gjithë së bashku, cili që e produktit i takimi. Problemet që ne kemi me Greqin, që kemi pasur, kemi dhe do të kemi, nuk zgjidhen për mes një fjalimi dy orësh. Për këtë prandaj tash ka institucione që kanë për detyrë të diskutojnë këtë çështje dhe të japin zgjidhje këtyre çështjeve. Krenaria jonë si shqiptarë vjen kur Shqipëria është një vend që zhvillohet dhe kur shqiptarët frymëzohen kaq shumë nga ky zhvillim sa kthehen në Shqipëri, jo e braktisin Shqipërinë. Ju e mbani mend që në fund të viteve 2011-2012 shqiptarët filluan të ktheheshin në Shqipëri për arsye të ndryshme, ama u kthyen në Shqipëri sepse kishin shpresë që në Shqipëri diçka kishte filluar të ndryshonte. Shqiptarët ju e mbani mend që u bën vend antar i NATO-s. Kjo është një arritje. Greqia u kthye si pasojë e krizës së madhe, nëse i referohemi atyre viteve. Po, njeriu nuk shkon nga një krizë në një krizë. Njeriu shkon nga një krizë në një vend ku shpreson se është më mirë, sepse shqiptarët mund të kishin shkuar nga Greqia, mund të kishin shkuar në Itali, mund të kishin shkuar në Angli, në Francë, po jo. Ata zgjodhën të vinë në Shqipëri të kthehen në vendin e tyre. Po. Dhe kjo duhet njohur. Pse ka ndodhur? Sepse kanë parë shpresë në vendin e tyre që gjërat janë përmirësuar, që Shqipëria ishte tashmë një vend tjetër. Prandaj fakti që për ta përfunduar zonjën Zhulari ikin nga Shqipëria, po.
Fakti që sot shqiptarët ikin nga Shqipëria dhe ne çdo ditë me krenari numërojmë sa turist kanë hyrë në Shqipëri dhe heshtim me turp se sa shqiptar kanë ikur nga Shqipëria dhe refuzojnë të japin të dhënat e censusit, tregon për nivelin e qeverisjes dhe përgjithshmërinë e politikave të ndjekura nga Zoti Rama. Kjo është fatkeqësi për të gjithë ne, por kjo është dhe një thirrje për të gjithë qytetarët që të mos gënjehen nga një fotografi apo nga disa fjalime. Ditën e nesërme ja vjen përsëri, është e njëjta gjendje, jeta e tyre nuk ka ndryshuar. Vetëm produkti, politikat e mirë qeverisjes, ajo që ti shikon çdo ditë, sa parat mbecin në fund të ditës në xhepin tënd, ku shkojnë parat publike, parat nga taksa tona, a përkthejnë në shërbime më të mira, aty bëhet diferenca. Qartë. Dhe besoj që këtë nuk ka njëri që të mos ta kuptoj më. Mm-hmm.